Mirëmëngjesi të dashur shikues, mirëmëngjesi të gjithë ju që edhe sot keni zgjedhur Tribuna Channel që të shoqëroni në këtë mëngjes të hershëm, e ne përmes mëngjesit në Tribunë do të mundohemi që edhe sot tek ju të përcjellim gjëra mjaft interesante si edhe çdo ditë tjetër pune. Arritëm kështu bashkë edhe në fund edhe të një jave tjetër. E uroj që sadopak të keni arritur që të kuptoni gjëra interesante përmes storieve mysafirëve tanë në studio, edhe sot planifikojmë ta bëjmë një të tillë përmes temave aktuale në vend të cilat do t'i sillim në mënyra të ndryshme përgjatë këtyre 2 orëve sa do t'jemi në shoqëri së bashku. E ndërkaq që unë ju rikujtoj si edhe çdo ditë tjetër që ju mund të vazhdoni dhe të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë e duke na përcjellur ide për ngjarje apo informacione që dëshironi të shihni të prezantohen në emisionin tonë, e ne si gjithmonë shumë shpejt do t'ju përgjigjemi kërkesave tuaja. E disa nga temat kryesore që për këtë të premte do të mund të shihni në Mëngjesi në Tribunë përfshin: sjellim detaje nga jeta e Ramush Haradinajit, kandidat për kryeministër të Kosovës. E një temë tjetër ka të bëjë me sigurinë kibernetike në Kosovë. Me të ftuar në studio diskutojmë se çka duhet vepruar në raste të tilla. Në rubrikën Si të, do të mësoni si të krijoni një mbajtëse për vat, e në kuriozitet sjell vendet turistike më të vizituara dhe më të shtrenjta në botë. Tani me kemi përmendur disa herë që në fillim të programit është dukur mjaft e vështirë që çdo ditë të kemi nga një mysafir që përveç se zgjohet herët, na sjell edhe një recetë të shëndetshme dhe të shpejtë që na ndihmon të nisim çdo ditë të mbar e me plot energji. Mirëpo tani më interesimi vetëm po rritet e çdo ditë ne kemi mysafir të profesioneve nga më të ndryshme që nuk hezitojnë të nisin ditën me ne çdo ditë pune nga e hëna në të premte. E para se të shohim se kush na pret te kuzhina për këtë të premte, ne gjithsesi falenderojmë edhe sponsorin ton Meridian Express që na ndihmon të fillojmë ditën si është më së miri. E sot ditë e premte dhe sot e premtja është e rezervuar për njomzën. Njomza na pret tek kuzhina, është njomza Berisha që vjen nga Meridian Express, e që çdo të premte po e presim me padurim që na sjell receta të reja edhe interesante, cilat nuk i kemi pasur më herët në listën tonë, edhe sot do ta kemi besoj një të tillë. Njomza, mirëmëngjesi, mirë se erdhe edhe sot. Mirëmëngjesi Anita, mirë se u gjetëm. Njomza, për sot çka na pret? Çfarë recete? Sot kemi vendosur përgatisim një strawberry shake, një pjesë shumë e shëndetshme, e shishme shumë. E besoj që edhe kjo pjesë e menys së Meridian Express, apo jo? Po, edhe kjo është një prej recetave tona në Meridian Express, të cilat gjenden përkatësisht në kuzhinat tona Meridian Kitchen. Edhe ndoshta këto ditë të ngrohta, tash kanë filluar temperaturat të rritën, besoj që edhe kërkesa për pije të tilla, patjetër që rritet në mënyrë që të freskohemi ndoshta. Atëherë ne po të lëmë ta përgatisësh recetën, po të përcjellim prej këtu edhe në fund e provojmë. Gjithsesi. Ne po vazhdojmë të përgatisim, por na duhen disa drevza të ngrime, na duhen frappe e bardhë, çokoladë e bardhë dhe qumsht. Gjithë përbërësit i vendosim blender, por i vendosim drevzat, pastaj morëm një dozer frappe e bardhë, çokoladë e bardhë e shkrier, pastaj morëm edhe një sasi qumsht i shtuar. Të gjitha këtu tash i përzijem blender dhe përgatitet shumë shpejt.
strawberry shake, vetëm e kemi të gatshme. Sot kemi vendosur të përgatisim ngotë me vete, për shkak se ne Meridian kemi mundësinë ta shërbejmë edhe ngotë me vete, po ashtu edhe ngotë kush dëshiron të shërbehet në lokal. Kjo është receta për sot, strawberry shake. Jo Mzat, faleminderit shumë. Faleminderit Anita. Po duket shumë mirë prej këto, edhe falenderojmë që çdo të premte tani më e bërë mysafirë jona e rregullt. Edhe ne po të lëm që të fillosh punën sot. Faleminderit që ishe me ne, edhe na solla një recetë. Receta sotit është për juve. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur shikues, ishte me ne Njom Zaberisha, mysafira jonë që tani më jemi mësuar ta kemi këtu çdo të premte, që fillon ditën me ne, për më tepër po na sill receta më ndryshe çdo ditë. E tani është koha që ju të njoftoheni me temperaturat, po e shohim që ato kanë lëvizur, janë bërë më të ngrohta, por se sakt cilat do të jenë temperaturat që do të karakterizojnë ditën e sotme dhe të nesërme, këtë mund ta kuptojmë përmes parashikimit të motit që ju sjellim në vazhdim. E tani më dhe receta sot me është pranë me, uroj që edhe ju të keni pasur koqët për të cilni pjesën e parë, rubrikën fillo ditën me mysafirën tonë, e të kuptoni edhe për bërësit se çfarë ju duhen për këtë recet mjaft të shpejt, e të filloni ta përgatisni edhe në shtëpitë tuaja. E ne ju rikujtojmë që gjitha këto receta dhe emisionet e plota të programit tonë mund t'i gjeni edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë. E tani është koha që tek ju të përcjellim titujt kryesor që mund të lexoni të përditshme tona. Janë këta titujt të cilët
për tema cilat po diskutohen mjaft shumë e për cilat po kemi debate dhe analizat të shumta, e po besoj që çdo ditë të gjithë jemi shumë kurios të dimë se si këto po debatohen nga akterët kyç në vend dhe në të njëjtën kohë se çfarë zhvillime shpritet që të ketë në ditët në vijim. Sidomos kur flasim për temën kryesore që janë zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Sot ditë e premtë, datë 19 maj 2017, në kohën ditore mund të lexoni. Specialja do të mbështetet edhe në dosjet e vjetra. Në procedurë para gjykatës speciale do të pranohen dëshmitë dhe transkriptimet nga aktgjykimet shfaqësuese. Rregullorës së procedurës dhe provave të gjykatës speciale është hequr statusi i dokumentit konfidencial. Mbështetur në të, dosjet kundër të akuzuarve nuk do të jenë krejtësisht të reja. Ato do të ndërtohen edhe me dëshmi, mbi bazën e të cilave është hartuar raporti senatorit Dikmarti. Specialja do të konsiderojë edhe deklaratat dhe provat që janë trajtuar menjëherë pas lufte nga Tribunali i Hagës për ish Jugosllavin, pastaj nga gjykatat e Kosovës e madje edhe nga gjykatat në Serbi. Është ky lajm i cili i plot vijon në faqen e 4. Prishtinë 18 maj është lansuar të njëjtën fushata Asu nuk do të votoj për kandidat të korruptuar, e cila është organizuar nga koalicioni i organizatave jo qeveritare për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në veprim. E kjo temë është pikërisht kjo me cilën do diskutojmë me mysafirin tonë në studio në pjesën e parë. E në faqen 2 mund të lexoni OSBE-ja me rol monitorues për zgjedhjet e 11 qershorit. Ditë e aderimeve është lajmi tjetër i cili vijon i plot në faqen 3 në kohën ditore. Në po të njëjtën faqe mund të lexoni vetëvendosje shkon e vetme në zgjedhje Kurti kandidat për kryeministër. McCain bën thirrje për dëbimin e ambasadorit turk nga SBA-ja, është lajmi tjetër që vijon i plot në faqen e 7. E një lajm tjetër që ka përgjedhur si kryesor koha ditore, drejtori krimeve ekonomike Emin Beqiri prapa mbylljes së hetimeve me para. Përfshirja e policisë së Kosovës në mbylljen e hetimeve. Është titulli lajmin e të cilit mund ta lexoni në faqen e 4 dhe në faqen 22 në kohën ditore, Muzeu i Kosovës fuqizon fushatën për kthimin e artefakteve nga Serbia. E në gazetën Zëri për këtë të premte mund të lexoni dështimi LDK-s dhe vetëvendosjes favorizon krahun e luftës. Koalicioni krahut të luftës i përbër nga PDK-ja, AAK-ja dhe Nisma po shihet si fitues i zgjedhjeve të 11 qershorit. Për këtë, analistët kosovar më së shumti merita po atribojnë LDK-s dhe vetëvendosjes, të cilat nuk arritën ta nënshkruajnë një marrëveshje bashkëpunimi. Është lajmi të cilin mund ta lexoni në faqen 4. Në faqen 3 pakënaqësitë me koalicionet. Arsimi të mos shfrytëzohet për vota është lajmi tjetër që vijon i plot në faqen 5 dhe menjëherë në faqen 6 mund të lexoni LDK-ja nuk është e interesuar ta rrezikojë PDK-n, thot Albulena Haxhiu. 168 vende të reja punë në arsim dhe në shëndetësi është lajmi tjetër i cili vijon i plot në faqen 8. Mustafa të tërhiqet nga udhëheqja e partisë është lajmi që vijon në faqen 4 dhe 5 në të përditshmën Epoka e Re ku flet Nexhat Daci. Në faqen 3, Albin Kurti, kandidat i vetëvendosjes për kryeministër. Demokracia në veprim mos i votoni kandidatët e korruptuar, me këtë rast lansohet fushata vetëdijsuese Asu nuk do të votoj për kandidat të korruptuar, është ky lajm për cilin mund të lexoni në faqen 3 në të përditshmën Epoka e Re. E në faqen 7, Blerim Shala i bashkohet PDK-s. Kemi edhe dy lajme kryesore nga ekonomia që si gjithmonë i përgjigjet Epoka e Re, të cilat mund t'i lexoni të plota në faqen 9. E titujt kryesor janë bizneset kanë vështirësi të gjejnë punëtor të kualifikuar, dhe lajmi tjetër bordet e ndërmarrjeve publike në duar të politikës. Të dashur shikues, këto ishin vetëm disa nga titujt kryesor, disa nga temat aktuale që po diskutohen ditëve të fundit në vendin tonë, të cilat mund t'i gjeni për këtë të premte në të përditshmet tona, por edhe mënyra tjetër shpejt dhe lehtë që të merrni lajmin në momentin që ai prodhohet, e këtë mund ta bëni duke u informuar përmes gazetatribuna.com. Tani është koha që ne të shkëputemi për një blog të shkurtër publicitar e për të rikthyer në studio me shumë storje të tjera dhe mysafir në studio. Qëndroni me ne. E tani të dashur shikues, është koha që të kalojmë tek një storje tjetër, mjaft interesante, e flet për një iniciativë të disa djemve të rinj, e se për çka bëhet fjalë, e mësojmë bashkë përmes materialit të përgatitur.
Shoki, që mos janë 20 euro tujet, se i poshtë ro. E sigurt? A më nësh me këqyre në gjep mos i ki? E sigurt më? Ke pra, faleminderit, tunk. Djem, falni, mos janë 20 euro juja, se i poshtë ro qëtu në tokë. A jeni sigurt? A më në me këqyre në kulet? E sigurt, a? Djem, faleminderit për sinqeritetin, që kjo ke vesh një kamera fsheft. Faleminderit, a? Është grupi më i pëlqyer në Gjakov, kjo për shkak të realizimit të videove të tyre, diçka që në vendet e tjera të botës është mjaft të përhapur. Djem, falni, mos janë më 20 euro juja, se i po ashtu. Mos janë? Ja. E sigurt, a më nësh me këqyre në gjep? Djem, faleminderit, që kjo ke një kamerë, fshef që ati o kamera, faleminderit se reagut shumë qatë. Ky grup që mban emrin G07 Prank, grup prej 4 personash, të cilët po provojnë të sjellin risi në Kosovë. Bëhet fjalë për disa video, të cilat ndërmjet situatave të ndryshme do të shohin reagimet e njerëzve. Pite më dok. S'është jemi. S'është? Jo. Falë, këpuzve tuja për fundi ka. Qëra i kia, mos janë... Ja, s'është. Jo, a? Jo. Më falë për që të ngova. Rëtita, alo, be? Alo. Shrej ka ban? Shrej ka ban? Se ti? Më shumë në bëjtë cigora? Cigora ka zhove ka për cigora? A di si cigora ta bën kancerin, a din? A di shka kanceri? Ha? S'mund jam a kesha me dek fil. Rëtita, alo, be? Shrej ka ban? Më shumë në bëjtë... Në të sen? Jo, më shumë në bëjtë në cigora. Cigara e i vogël është. Në cigara plus edhe nuk kam shumë. Që që atje ka mira më sheft është. Jam këtë zbashku me 3 djem, me një profesion, ta quj profesion tyne, mjaft interesant, e për çfarë profesioni dhe çfarë pune kryjnë ata, po e shohim dhe po zbulojmë zbashku me ta. Si quheni? Përshëndetje, unë quhem Getar Llogaxhia dhe jam antar i grupit G07 Prank. Përshëndetje, unë jam Ibrahim Neza, jam kamermani i grupit G07 Prank. Unë jam Mitmin Kosovori, jam themeluesi, negocist dhe aktori i grupit G07 Prank. Mirë, si fillim, t'ja bojna qartë të shikuesve se me çfarë pune ose aktiviteti merrni. Ne miremi me social experiment dhe prank. Ne së pari jemi frymëzuar nga disa njerëz të ka Evropa dhe kena thonë pse mos në bëu edhe na, di. Kjo ka qenë ideja juve për me fillu këtë aktivitet juaj, për që ashtu aktivitet. Sa ka qenë e vështirë për me realizu në vendin tonë? Ka qenë pak e vështirë sepse njerëzit nuk kanë mësuar me këto lloj videoe dhe ka pas lloj njerëzve që kanë thonë mshi videon, po me kalimin e kohës edhe njerëzit tash janë mësuar edhe po kalojnë mirë. Sulme kena pas, po jo adin direkt fizik se i kena tregu në tjetë, si ka dosh me në sulmuj, kena tregu që o veç një kamerë më sheft, edhe kena pyet nëse je pajtimit me postu video në YouTube. E të njëjtën kohë ai ka pranu, po ka dhe prej atyre që nuk kam pranu, dhe më thonë, ka thonë shlyje, nuk po kam qef më bëhë në publik e kështu. Ne më së shumë t'i bëmë social experiment, sepse dojmë të regu njerëzve që Kosova në përgjithësi nuk janë njerëz të cilët reagojnë shumë eger, po janë njerëz të cilët janë qetë edhe mundi mi po për ma shumë në video që kanë qenë reagimet e qytetarëve. Fillim kur e kene fillu me bo social experiment apo prank, nuk i kena pas kushtet, e kena siguru një kamerë, edhe ditën e parë e kena fillu, ka pas shumë reagime edhe nuk u konë shumë e vështirë, shumë lehtë u konë, po për kushtim ka doshtë. Na duhet mu më shef dika mos me na pa personi se shumica përshojnë kamerën edhe pedin që është se ju mësu pedin më në kushjena, po pe gjejmë do vene dhe nuk ka shumë e vështirë, po apet po duhet mu më shef edhe me këqyrë. O ka një video dinamit prank, ku i solmojmë qytetarët e Gjakovës me dinamite, po falso, dhe me thoni kena kriju vetë, me një metod xixellojnë ka qenë, po duk si për një me. Edhe kena sulmuj, kena gjujt, po reagimet s'kanë qenë edhe qaq ekstreme, se si në shtetet e tjera, kanë mendovë këtu petarde janë, edhe nuk janë friksu shumë, po gjithsesi ka dollë shumë bukur edhe reagimet kanë qenë ekstreme qesharake.
Së pari, ne do fokusohemi në qytetin e Gjakovës, pastaj nëse na vjen ndonjë sponsor, pse jo edhe në për qytete tjera. Shkoku i transportit. Nuk po kemi mundësi, se shkoku i transportit po duhet me pagu diçka, po shpresojmë se të ardhmen kena bëmë në qytete tjera, në Prizren, Prishtinë, me hap grupin tonë. Desha të shtoj edhe se shikuesit tanë janë nga gjithë adin trevat shqiptare, edhe kanë dëshirë që ne me shku aty për me i tregu edhe qytetet e tjera si reagojnë, jo veç qyteti i Gjakovës, dhe me thonë. Kanë dëshirë që edhe qyteti atyre me publiku reagimit e qytetarëve të ati qyteti. Trinjet po, ndërsa pleqët edhe gjenerata dhe me thonë nga 40 vjetë me lartë nuk e kanë problem, adin se ata nuk i përdorin edhe as shumë rrjetet sociale dhe nuk kanë mundësi me na shiku. Dërsa gjeneratet e reja ka rast adin na njohin dhe me thonë shiko këta adin janë nga 607 prank edhe largohen të si nga ne. Vazhdojmë me në ndjek edhe besojmë edhe shpresojmë që të bojmë rësi pak ma shumë edhe të bojmë rësi edhe të regojmë ma shumë për vojat tona. E në video eksperiment u bashkuam edhe ne për të parë reagimin e qytetarëve. Cili është më i fortë juve dyve? Tije, a ki guxim në pusit femën? Shushiu, më. Hajtë në foqe? Poqa, man. Hajtë? Veç në poqa. Në veç në foqe? Po, me. Hajtë? Shurki, që është dhe qati bënja me dur kamerës. Kamerës shëmë. Tungë. Unë në mytë, më. Tungë. Qa? Shurë. Po, a ki guxim për me puf? Po, më. Në poqa, man. Po. Hajde. Ti, a ki guxim? Bravo. Faleminderit. Gjem, kalon i mirë. Do është me të vetë, mas pora, ki femën? Jo. S'ki femën, okej. Ki guxim me pusit femën? Jo. S'ki guxim, a? Nese. U rikthejmë në studio të dashur shikuese, tani është koha të fillojmë bisedën me mysafirin ton të parë, edhe gjatë pjesës fillestare veç e përmendëm që do të diskutojmë për një fushat vetëdijësuese, e cila është lansuar vetëm dje, me titull As unë. Ka të bëj me As unë nuk do të votoj për kandidat të korruptuar e organizuar nga një rrjet i organizatave jo qeveritare, për të kuptuar se kush janë organizatorët dhe çka konkretisht përmban kjo fushat. Të ftuar në studio kemi Artan Murati, hulumtues i lartë në KDI. Artan, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, Anita, faleminderit shumë për ftesën. Të fillojmë me njëherë me kampanjën që është lansuar dje, pjesës së cilës ka qenë edhe KDI e që mban titullin As unë. Pse ky titull edhe çka do të thotë vetë kampanja? Po, fillimisht e dim që tani më vesh jemi në një kohë para zgjedhjeve të jashtëzakonshme për Parlamentin e Kosovës, cilat rrjedhen si pasojë e zhvillimeve të fundit politike në vend, dhe tani më partitë politike në këtë moment edhe janë duke i finalizuar edhe listat e tyre për të ofruar kandidatët për deputet, dhe pikërisht në këtë kohë rrjeti i organizatave jo qeveritare për monitorimin e zgjedhjeve, Demokracia në veprim, dhe organizatat e saj partnere kanë filluar edhe këtë fushat me hashtagun As unë, e cila në esencë do të është një votë e bashkuar kundër kandidatëve të korruptuar. Me anë të kësaj fushate synojmë vetëdijësimin në dy sfera. Sfera e parë është synojmë që të bëjmë thirrje partive politike që fillimisht mos përfshin kandidat të korruptuar ose kandidat të cilët kanë problem me ligjin në listat e tyre zgjedhore, dhe e dyta synojmë që përmes kësaj kampanje të vetëdijsojmë edhe qytetarët e Republikës Kosovës, votuesit potencial të këtyre personave që mos i votojnë persona të cilët kanë probleme me ligjin, pasi që e dim se mandati i deputetit është një mandat me rëndësi shumë të madhe, e dim që ai person për mandatin e tij 4 vjeçar sa do ta ketë në të ardhmen, do të ketë barë të madhe të përgjegjësisë, edhe fati i qytetarëve shpesher do të jetë edhe në duart e tyre. Për atë arsye është me rëndësi që edhe vendimet cilat mirën në kuvendin e Republikës Kosovës të vinë nga njerëz të pastër, nga njerëz cilët janë profesionistë, por mbi të gjitha nga njerëz cilët nuk e kanë shkel ligjin. Po,
E përmende demokracinë në veprim dhe KDI-n, po a ka dhe organizata tjera që janë pjesë e partnerëve dhe bashkëpunëtorëve në kuadër kësaj fushate? Gjithsesi demokracia në veprim, siç e thash, është rrjeti i organizatave, i cili udhëhiqet nga KDI, mirë po ka dhe një numër të madh të organizatave të tjera, të cilat janë organizata partnere. Vlen përmendet se në secilin rajon të Republikës Kosovës ka organizata të cilat janë pjesë e rrjetit demokracia në veprim, dhe këtë vit vetëm se ky rrjet vetëm sa ka filluar edhe të zgjerohet dhe të jipet edhe më shumë vlerë, edhe të jipet edhe më tepër mundësi edhe personave ose grupeve tjera të shoqërisë për të qenë pjesë e rrjetit. Këtë vit na është bashkangjitur edhe nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut që për këto zgjedhje do të përfshijë në monitorim edhe monitorues nga komunitetet rom, ashkalije dhe egjiptian. Po ashtu do të kemi edhe organizatën e hendikosit të përfaqësuesit e personave paraplegjik dhe tetraplegjik, cilët po ashtu do të jenë të përfshirë në këtë proces. Njëkohësisht pjesë e demokracisë në veprim janë edhe organizata jo qeveritare nga komuniteti serb, cilët do të ndihmojnë edhe në monitorimin e zgjedhjeve edhe në veriun e Kosovës, po edhe në të gjitha komunat ku shumica e votuesve janë të komunitetit serb, ata do të jenë të pranishëm atë. Normalisht organizata tjera të mëdha, si për shembull KDI, e cila udhëheq edhe ka sekretariatin e demokracisë veprim, pastaj është edhe organizata D4D, edhe shumë organizata të tjera, siç e thash, nga gjitha rajonet e Republikës Kosovës, janë bërë bashkë për të garantuar një proces mirëfill zgjedhor. Apo e përmende synimin edhe qëllimin e kësaj fushate. Ndoshta që nga lansimi është pak kohë shkurtër të matet, po si kanë qenë reagimet e para, qoftë pjesëmarrësve, qoftë nga ana e mediave për një fushatë të tillë? Është diçka ndoshta më ndryshe, viteve të kaluara, me sa kam ndjeni, nuk ka ekzistuar një fushatë e tillë. Po, DNV vazhdimisht ka tentuar që përmes fushatave ndryshme ose përmes edukimit të votuesve, sidomos votuesve të ri, ka ndërmarrë shumë hapa për të mobilizuar, për dalur të votojnë, por njëkohësisht edhe për të bërë edukimin e tyre se si duhet votuar edhe se duhet sillen në ditën e zgjedhjeve, po edhe në përgjithësinë e procesit zgjedhor. Sa i përket kohës shkurt, keni shumë drejt që normalisht nuk kemi edhe shumë kohë ndoshta në dispozicion, pasi që zgjedhjet janë tash edhe më pak se një muaj. Mirë po, siç jemi dëshmitar gjithë ky zhvillimet e fundit politike ndodhen shumë shpejt, edhe jo çdo kush ka mundur të parashikojë se ndoshta në çfarë datë ose kur do zhvillohen zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare. Mirë po, fushata është mirëpritur shumë mirë deri më tani, sa kemi pa edhe rezultatet e para, përveç mobilizimit të madh që ka prej organizatave jo qeveritare, qoftë atyre që janë pjesë të demokracisë në veprim, po edhe organizata tjera, kemi pa edhe një rritje të trendit të fotografive me një hashtag ason, edhe persona cilët kanë realizu këto fotografi edhe në për kryeqytetet ose qendrat tjera të botës, jo vetëm Kosovë, mirë po edhe në vendet të BE-s, po edhe më larg, ka filluar si një trend shumë i mirë, edhe besoj që veç do të vazhdojë dhe zhvillohet edhe më tutje deri në fund. Edhe unë me që e kam rastin, po i ftoj edhe publikisht edhe shikuesit e Tribuna Channel që na bashkangjiten në fushatën tonë, në kampanjën tonë. Patjetër, unë personalisht po e premtoj që më njëherë pasi të përfundoj intervista përmes rrjetit social, do t'ju bashkohem iniciativës. Po, sa i përket rekomandimeve, kuadër kësaj fushate si rekomandim kryesor mbetet themi ndoshta kërkesa drejtuar partive politike që të heqin nga lista kandidatët cilët të kaluarën kanë qenë të përfshirë në afera korruptive, kanë këtë akuza ose prej tyre ndoshta që edhe kanë marrë dënime deri më tani. Sa mendon që këto do të merren parasysh nga vetë partitë politike? Sa keni shpresa për diçka të tillë, po të them bazuar edhe në eksperiencat e viteve të kaluara, pasi që nuk është hera e parë që listat përmbajnë kandidatë të tillë. Po pikërisht me vetë faktin që nuk është hera e parë që është duke ndodhur një fenomen i tillë, ne kemi parë se shumë të nevojshme që një gjë e tillë ndodh tani dhe mos të vazhdon të përsëritet i njëjti avaz çdo herë sa kemi zgjedhje. Në zgjedhjet e fundit parlamentare, procesi në përgjithësi ka qenë i rregullt edhe ka marrë nota pozitive edhe nga Bashkimi Evropian, po edhe nga shumë organizata të tjera ndërkombëtare, edhe ne si shtet nuk guxojmë që të bijem ndër atë nivel të cilin e kemi treguar në zgjedhjet e fundit. Ne vetëm duhet ta marrim, ta shtojmë edhe më tepër dozën e seriozitetit, edhe zgjedhjet të jenë shembull se si
do të organizuar zgjedhje të lira edhe zgjedhje demokratike, ku mbi të gjitha do të përçohet edhe vullneti i votuesit ose elektoratit të Republikës Kosovës. Sa i përket se a do të mirret parasysh prej partive politike ose jo, ne me qëllim domethënë përmend edhe në fillim që synojmë dy target grupe. Targeti i parë janë pikërisht partitë politike që duhet të shërbejë si një lloj paralajmërimi që mos të bëjnë një gjatë tillë, domethënë mos të fusin në lista zgjedhore kandidat cilët kanë probleme me ligjin, sepse në të njëjtën kohë ne jemi duke zhvilluar edhe një kampanjë edhe me qytetarët, ku jemi duke u bërë thirrje direkt për të mos votuar kandidatët e korruptuar, edhe kandidatët cilët kanë probleme me ligjin. Ne asnjëse nuk jemi duke parafrazuar ose nuk jemi duke u marrë me subjekte politike të caktuara, pasi që secili e din jemi duke jetuar në një vend jo shumë të madh, në një vend kryesisht të vogël edhe dihet se kush çka bën. Ne nuk na takon neve dalim edhe të flasim domethënë në mënyrë të përveçme, mirë po qytetarët e Republikës Kosovës e dinë se kush ose çfarë parti ose çfarë persona kanë më shumë probleme me ligjin ose kësaj dhe rrjedhimisht për këtë arsye shërben edhe thirrja jonë edhe ndaj partive politike, po edhe ndaj elektoratit në përgjithësi. Në fillim të bisedës, para se të hyjmë në studio live, diskutuam shkurtimisht për disa nga programet kryesore në cilat KDI ishte fokusuar. Të tjera do të rikthehemi më vonë të flasim tek këto aktuale, ku përfshihet edhe monitorimi apo vëzhgimi i zgjedhjeve parlamentare, po ku keni arritur me përgatitjet deri më tani? Përmendëm disa herë që keni pas kohë shumë të shkurt si rezultat i zhvillimeve që ndodhen menjëherë, po sa keni arritur përgatiteni për të qenë gatshëm për zgjedhjet e 11 qershorit? Po ne veç kemi filluar një mobilizim shumë të shpejt në momentin kur është caktuar edhe data e zgjedhjeve. Menjëherë KDI dhe organizata tjera pjesë të demokracisë në veprim kanë realizuar takimet e para ku veç kanë filluar edhe të diskutojnë për planin edhe strategjinë se si do t'i qasemi këtyre zgjedhjeve dhe deri më tani veç kemi filluar edhe kemi ndarë pak a shumë edhe detyrat edhe atë se çka dëshirojmë të arrijmë. Pikë së pari duhet përmendet që demokracia në veprim nuk do të monitorojë vetëm procesin zgjedhor, domethënë në ditën e zgjedhjeve, mirë po do të monitorohet procesi zgjedhor, domethënë qysh tani, nga fillimi i fushatës para elektorale, pastaj monitorimi i mediave edhe gjuha, se si do të zhvillohet gjithë kampanja, ndoshta gjatë para zgjedhjeve, edhe gjithë procesin në përgjithësi. Njëkohësisht jemi duke bërë edhe monitorimin e punës të Komisionit Qendror Zgjedhjeve. Vazhdimisht kemi dikë e cili është në takimet e KQZ-s duke parë nga afër se si po rrjedhin ngjarjet edhe cilat janë zhvillimet e fundit dhe në një farë mënyre ne veç jemi të gatshëm dhe jemi mobilizuar deri në fund për të quar këtë proces edhe për të kaluar, domethënë për të përmbushur ato objektivat tona çfarë kemi pasur çdo herë, pasi që kjo nuk do të jetë hera e parë që demokracia në veprim monitoron zgjedhje. Nëse flasim pak me numra, domethënë përveç vëzhguesve në terren, ne do të kemi edhe një qendër të thirrjeve, e cila vazhdimisht do të marrë informata nga terreni. Në ditën e zgjedhjeve do të kemi dikon rreth 2000 vëzhgues, të cilët do të jenë të stacionuar nëpër të gjitha komunat e Republikës Kosovës dhe nëpër vend votime ku do të zhvillohet procesi zgjedhor. Njëkohësisht ne do të kemi dikon edhe rreth 70 vëzhgues afatgjatë, quhen ashtu, të cilët do të mirën edhe me monitorimin e fushatës parazgjedhore dhe aspekteve tjera të cilat kanë bëjnë me zgjedhjet. Artana përmende qendrën e thirrjeve. Si është menduar të funksionojë kjo? Çfarë kërkesash pritet pranojë dhe ndoshta do të jetë funksionale 24 orë? Po, qendra e thirrjeve do të shërbejë për kohën derisa ajo procesi zgjedhor është duke u zhvilluar. Domethënë dimë që zgjedhjet ose votimi fillon në orën 7 në mëngjes. Do të jetë funksionale vetëm gjatë ditës së zgjedhjeve. Po, domethënë kjo shërben për të marrë informata nga terreni, nga vëzhguesit tanë të cilët do t'i kemi nëpër vend votime. Realisht mënyra se si funksionon qendra e thirrjeve është kësaj. Personat cilët do të jenë të angazhuar në qendrën e thirrjeve do të thrasin
vëzhguesit tanë në teren, do me thonë periodikisht në kohë caktuara të ditës për të marrë edhe trendet e votimit edhe për të pasë se a ka do një paragullësi ose si është diku zhvilluar procesi zgjedhor në ato vendet ku janë duke monitoruesit tanë. Pastaj personat përgjegjës do me thonë në qendrën e thirrjes do t'i bartin informatat, të gjitha informatat cilat i marrin edhe të një ekip tjetër i ekspertëve të cilin e ka demokracia në veprim, ekspert për të gjitha fushat sa i përket zgjedhjeve dhe pastaj do të mirën edhe do të trajtohet se cila informatëve që vesh. Edhe normalisht në momentin kur duhet të intervenohet për një çështje të caktuar, ne kemi bërë më herët do ta bëjmë edhe tani varësisht prej nevojës. Apo, sa ka sinjale deri më tash në aspekt të përmirësimit të procesit monitorimit të zgjedhjeve, por në anën tjetër edhe të mbarvajtjes së këtij procesi si tërë, në krahasim po flasim me vitet e kaluara. Po, unë e ceka pak më herët në zgjedhjet e fundit lokale në vitin 2013 dhe në zgjedhjet parlamentare të vitit 2014, kemi pa që ka pas një trend pozitiv dhe ka pas një trend përmirësimit të procesit elektoral në vend. Kemi pa, do me thonë, një mbarvajtje të mirë të zgjedhjeve me disa probleme të vogla, po cilat nuk e kanë cënuar direkt edhe integritetin e komplet procesit zgjedhor. Mirë po, ne po ashtu e dim jemi dëshmitar se çfarë procesi zgjedhor kemi pasur në vitin 2010, për shembull, një gjë e tillë nuk duhet asnjëse të ndodhë asnjëherë më në Kosovë, pasi që ai proces është njihet ndryshe edhe gjithë i referohen si procesi i vjedhjes industriale të votave, edhe kjo sa i përket mbarvajtjes, do me thonë, kemi pa që ndër vite ka pasur progres. Dhe mirë po kjo nuk duhet shërbej si diçka që duhet ndaloj këtu. Duhet ende edhe më tepër të ketë përmirësime edhe duhet të ketë ngritje të cilësisë të zhvillimit të procesit zgjedhor në përgjithësi. Sa i përket monitorimit, demokracia në veprim ka zhvilluar edhe monitorimin e proceseve zgjedhore edhe në zgjedhjet e kaluara dhe sa i përket DNV-s ne çdo herë kemi qenë shumë profesional edhe kemi qenë çdo herë në terren edhe duke ardhur me informata me një hershme nga tereni, po edhe me transmetimin e tyre të qytetarët, përfshi këtu edhe rezultatet preliminare, cilat besoj edhe i mbani mend që ka qenë zakonisht demokracia në veprim, që ndoshta ka dalë shumë me një herë edhe ka ofruar edhe rezultate preliminare për ato qendra ku ka pasur edhe vëzhgues. Keni paralajmëruar publikisht që do të bëhet edhe vëzhgimi në qendrën e numërimit edhe rezultateve, deri në certifikimin e tyre. Ka qenë kjo praktike edhe viteve të kaluara? Po, kjo i shërben thjesht mbarvajtjes së procesit zgjedhor në përgjithësi, sepse ne zgjedhjeve ju çasime jo vetëm ditën e zgjedhjeve, mirë po edhe proceset para dhe pas saj për të pa me të vërtetë se gjithçka është duke shkuar konform edhe ligjeve në fuqi, po edhe praktikave më të mira ndërkombëtare. Për këtë arsye, vëzhguesit ose monitoruesit të demokracisë në veprim do të jenë të pranishëm kudo që është duke zhvilluar një proces me rëndësi sa i përket procesit të zgjedhjeve. Po, përmendëm disa herë edhe programet tuaja që fokusohen tek edukimi i qytetarëve. Sa mendon që vetë qytetarët janë të vetëdijsuar për rëndësinë e një procesi të tillë, por në anën tjetër edhe vetë fuqinë e votës tyre? Kjo është një prej çështjeve të cilën vazhdimisht ka debate brenda vendit, por jo vetëm Kosovë, sa herë që ka ndonjë zhvillim ose sa herë ka zgjedhje edhe në shtete tjera vazhdimisht vije kjo çështja e legitimitetit edhe vije çështja se sa me të vërtetë janë të interesuar ose sa me të vërtetë janë të bindur votuesit se mund të bëjnë ndryshimin. Unë konsideroj ose edhe në përgjithësi ne si demokraci në veprim konsiderojmë që ndryshimi vije pikërisht me votë lirë edhe me zgjedhje të lira. Kemi pa shpesh herë, domethënë që personat ose votuesit kanë ditur të ndëshkojnë parti ose individ të cilët nuk e kanë përfaqësuar në mënyrën më të mirë interesin e votuesve të vetë.
Nisoj jo vetëm Kosovë, po ka ndodhur gjithkon botë, ne pam edhe sfundme edhe zgjedhjet në Francë, për shembull, mënyra se si u votua, edhe mobilizimin qytetar. Nisoj duhet të ndodhë edhe në Kosovë. Është shumë e rëndësishme që qytetarët dalin të votojnë dhe ta shprehin qëndrimin e tyre se për kujt i besojnë më tepër edhe të japin legjitimitet edhe qeverisë në ardhje, edhe gjitha vendimeve cilat do dalin prej saj. E dim që disa çështje me shumë rëndësi kanë mbetur pezull nga legjislatura e kaluar ose nga qeveria në ikje tani më, dhe ka disa detyra të mëdha të cilat qeveria në ardhje duhet mirret me to, dhe qytetarët normalisht që duhet i kenë parasysh edhe proceset cilat na presin, edhe me votën e tyre të përcaktojnë pak a shumë edhe fatin e Republikës Kosovës dhe fatin e tyre. Ju keni pas rastin të përcjellni edhe punën e kuvendit gjatë këtyre viteve të legislaturës të fundit. Ka shumë tema, besoj, cilat keni arritur të identifikoni si kyçe ose si gjëra shqetësuese ndoshta për shoqërinë dhe vendin. Po disa nga ato kryesore që ndoshta do dëshironi ti përcjellni tek legjislatura e ardhshme për përmirësim apo që i konsideroni si më urgjente? Po, legjislatura e 5, legjislatura e cila sapo përfundoi, ka hasur në probleme të shumta gjatë funksionimit të saj, fillimisht deri sa u krijua dhe filloi punën legjislatura e reja të hershme, legjislatura e 5, e dim që pati probleme të mëdha politike dhe ai ndodhi një bllokim total i jetës politike për 6 muaj, derisa veç filloi edhe funksionimi e institucioneve të vendit. Pastaj ato probleme si duket u përcjellën edhe në punën e përditshme të Kuvendit Republikës Kosovës, ku kemi pa që ka qenë një legislaturë me shumë probleme, me mungesë kuorume, me gazlet sjellës, me efikasitet jo të lartë sa i përket edhe miratimit të ligjeve, po edhe monitorimit të punës së ekzekutivit. Domethënë, Kuvendi ka pasur vështirësi në përmbushjen e 2 detyrave kryesore të cilat i ka, domethënë rolit ligjvënës, po edhe rolit monitorues ndaj ekzekutivit, edhe rrjedhimisht për legjislaturën e ardhshme priten të ketë shumë punë, agenda legislative çdo herë është përmbushur dikun rreth 30-40%, domethënë ka shumë projekt ligje të cilat janë duke u trajtuar nëpër komisione parlamentare, ka shumë projekt ligje të cilat nuk kanë arritur të trajtohen fare nga Kuvendi i Republikës Kosovës, mandej edhe disa trende të cilat janë zhvilluar gjatë legjislaturës fundit, gjithsesi duhet të ndryshohen, duhet të ketë çështje tjetër, deputetët duhet të përdorin shumë më shumë mekanizmat mbikëqyrës ndaj qeverisë cilat i kanë në dispozicion, si qoftë ato pyetjet parlamentare ose interpelancat ose çështje të ngjashme, duhet të shohim një rol më aktiv të deputetit. Rrjedhimisht në legjislaturën e kaluar kanë qenë 2 ose 3 çështje kryesore me të cilat është marrë gjithë skena politike, po këto çështje realisht ndikuan direkt në polarizimin e skajshëm të partive politike dhe shumë rrallë ka ndodhur që gjendet një konsenzus i përbashkët për çështje të cilat është dashur të mirat e kanë qenë edhe në interes shtetëror. Një gjë e tillë duhet të eliminohet në legjislaturën e ardhshme, andaj është shumë e rëndësishme edhe nga qytetarët e Republikës Kosovës se këtë do ta votojnë. Fatmirësisht kemi një sistem me lista të hapura zgjedhore ku qytetarët mund të zgjedhin në mënyrë direkte ose me vullnetin e tyre mund të votojnë direkt për kandidatin e preferuar ose 5 kandidatët e preferuar në këtë rast, edhe t'i dërgojnë në parlament persona të cilët ata mendojnë se do t'i përfaqësojnë më së miri atje. Po në përgjithësi artane jeni rrjet organizatave patjetër, por ka edhe të tjera ndoshta shumë ekzistuese organizata jo qeveritare në Kosovë. Në përgjithësi si e vlerëson rolin e OJQ-ve, sidomos kur bëhet fjalë për procese të tilla të rëndësishme, gjithë rolin e tyre në aspekt po them të asaj të informimit qytetarëve, për në anën tjetër ndoshta edhe nxitjes së debateve, edhe nxitjes së marrjes së veprimeve konkrete për çështje të caktuara, jo vetëm fjalë në letër. Po kjo realisht, kjo do duhet të ishte edhe ai roli ideal, ndoshta edhe i shoqërisë civile që të bëj informimin edhe mobilizimin qytetar rreth çështjeve më të rëndësishme për vendin përgjithësi ose për jetën e tyre, po edhe në anën tjetër të rris presionin ndaj institucioneve në këtë rast edhe të rris edhe nivelin e avokimit për çështje të caktuara.
e përmendet që ka përveç organizatave që në pjesë e DNV-s ka dhe organizata tjera, unë rolin e organizatave jo qeveritare kryesisht, do me thonë, e shoh në ngritjen e vetëdijes qytetare për procese, po edhe ngritjen e bashk rendimit aktiviteteve edhe ngritjen e transparencës të përgjithësi për çështjet caktuara. Organizatat jo qeveritare duhet të shërbejnë ndër të tjera edhe për këtë çështje, edhe sidomos kemi pa një rol të shtuar të OJQ-ve sa i përket edhe hapjes të institucioneve në përgjithësi. Unë po e marr shembull punën e KDI-s, për shembull edhe çështjen tash e dialogut, procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Ne në KDI tash një vetë gati kemi filluar të mirëme edhe me kuvendin e Kosovës dhe të ngrisim kapacitetet e kuvendit në bikëqyrjen e punës së qeverisë sa i përket proceset të dialogut Kosovë-Serbi. Fillimisht e kemi pa që kuvendi nuk ka shumë informacione sa i përket këtij procesi, pasi që është një proces i cili është zhvilluar kryesisht nga ekzekutive, por njëkohësisht përmes matjes së opinionit publik kemi pa që edhe as qytetarët e Republikës Kosovës nuk janë të informuar se çka është duke ndodhur në Bruksel, po as nuk janë të kënaqur me punën e deputetëve të cilën janë duke bërë sa i përket çështjes së dialogut. Për këtë arsye ne kemi ndërmarrë shumë aktivitete. Pikës pari kemi marrë deputetët edhe kemi spjeguar deri në detaje për secilin marrëveshje cila është arritur në Bruksel. Do me thonë kemi bërë informimin e deputetëve sa i përket çështjes së dialogut dhe pastaj kemi marrë deputetët dhe bashkërisht me ta kemi dalur dhe kemi takuar qytetarët nëpër debate publike. Kemi organizuar debate publike në gjitha rajonet e Republikës Kosovës me deputetët e atyre rajoneve dhe kemi biseduar me qytetarët sa i përket këtij procesi. Kjo është një mënyrë shumë e mirë se si mund të arrihen qëllimet e përbashkëta, duke shërbyer edhe organizatat jo qeveritare si një urë lidhëse mes qytetarëve, po edhe mes për shembull deputetëve në këtë rast. Artan, faleminderit shumë që ishe sot me ne, që ishe pjesë e programit të mëngjesit. Do shta po të lëm të lirë që të fillosh ditën, të fillosh punën, keni shumë angazhime, keni filluar dhe me një intensitet mjaft mirë me këtë fushat, edhe uroj që i gjithë procesi i vëzhgimit, po në përgjithësi të procesi gjithor të shkojmë mbar, që edhe po shpresojmë gjithë ne. Faleminderit shumë për ftesën, shpresoj që do të kemi një proces gjithor shumë të rregullt edhe në fund të marrim rezultatet të cilat i dojnë qytetarët e Republikës Kosovës, edhe presim edhe fotografinë, siç e thamë edhe në fillim, direkt edhe prej juve këtu. Patjetër që po. Artan, faleminderit. Të dashur shikues, ishte me ne Artan Murati, hulumtues i lartë në KDI, edhe ju mos harroni që të bëheni pjesë e fushatës, as unë nuk do të votoj për kandidat të korruptuar, për cilën mund të informoheni edhe përmes rrjeteve sociale dhe faqes së organizatave që janë të përfshira në këtë fushat. E ndërkaq tani është koha që të sërish përcjellim informacione mbi temperaturat për sot dhe nesër, sjellim parashikimin e motit.
Faleminderit Zana, e tani të dashur shikues është koha që të kalojmë tek rubrika Si të. Me gjërat cilat i keni në shtëpi, mund të krijoni diçka të re pa shpenzime të mëdha. Krejt ato mund t'ju shërbejnë edhe si dekore në shtëpi. Rubrika Si të sjell diçka mjaft interesante për sot. Vjosa Selmani, kolegja jon, na tregon se si të krijoni mbajtëse për vaj. Ndiqeni me vëmendje, edhe ju këtë mund ta krijoni nga shtëpitë tuaja. Përshëndetje miq, sot në rubrikën Si të kemi përgatitur për ju diçka shumë interesant, e cila do të bëhet lehtë, thjeshtë dhe është shumë praktike. Sot kemi menduar për vajzat dhe mënyrën se si të organizojmë gjërat më lehtë. E dim që në dhomat tona ka shumë rëmuj, e nga njëherë nuk mund t'i gjejmë atë gjërat ku i kemi vendosur. Sot do të bëjmë një mbajtëse vathësh, e për këtë mbajtëse na nevojiten disa shkopejnë të thjeshtë, me ngjyra apo mund t'i ngjyrosni edhe vetë, dhe një ngjitës i fortë. Së pari marrim 2 shkopejnë dhe i vendosim kështu, pastaj me anë të ngjitësit i shtojmë edhe 5 tjerë sipër. Si për shkopejnëve të verdh, kemi vendosur edhe 4 tjerë të portokallët. Të njëjtën procedurë e përsërisim edhe një herë. Kështu vazhdojmë procedurën e njëjtë si herën e parë. Pasi kemi përfunduar me këtë procedurë, marrim edhe 2 shkopejnë tjerë për të krijuar një mbajtëse. Pjesën tjetër e bashkangjisim duke formuar një trekëndsh. Prisim derisa të thahet dhe përforcojmë këtë pjesën lart. Kjo ishte ajo çfarë kemi përgatitur për ju, përveç se është shumë e thjeshtë dhe e lehtë për ta bërë, është edhe një aksesor shumë i bukur për dhomën tuaj, dhe ju do të mund t'i organizoni aksesorët tuaj shumë lehtë. Të dashur shikues, tani është koha sërish për reklama. Falenderojmë sponsorin tonë Meridian Express që është me ne.
E juve juftojmë që të vazhdoni dhe të qëndroni me kanalin tonë. Jemi vetëm në fillim të kësaj dite të premte. Kemi akoma dhe shumë story dhe materiale interesante të përgatitura për ju, të cilat do t'i sjellim në pjesën e dytë të programit tonë. E të dashur shikues, tani më po e dim që janë vetëm pak ditë që në ndajnë nga zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Për gati 3 vjet ne kemi qenë edhe dëshmitar të vetë punës së Kuvendit dhe Qeverisë së Kosovës. E mundohemi që përmes programit tonë t'ju sjellim informacione se për çfarë mbahen mend ministrat dhe deputetët e kësaj legjislature. Siç jeni mësuar tani më, ne ju sjellim informata direkt nga jeta e kandidatëve për të parin e ekzekutivit. Pas Abdullahotit të Lidhjes Demokratike të Kosovës që patëm rastin të ndjekim dje profilin e tij, sot mund të mësoni se kush është Ramush Haradinaj që u caktua kandidat për kryeministër nga koalicioni parazgjedhor PDK-AK-Nisma. E para se të ndjekim materialin e përgatitur, ju njoftojmë që ditëve në vijim do t'ju sjellim edhe profilet e kandidatëve tjerë të nominuar. Ndjekim bashkë materialin dhe rikthehemi në studio me mysafirin tonë. Është prej figurave më të përfolura që nga pas lufta në Kosovë. Gloggjani e zona e Dugagjinit e njohin si general, me që pati një rol të rëndësishëm në drejtimin e luftës së fundit në Kosovë, veçanërisht në Dugagjin. Por pas luftës vendosi që jetën e tij të lidhë ngushtë me politikën. Formoi partinë e tij me emrin Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Në vitin 2004, presidenti i atëhershëm Ibrahim Rugova e nominoi para deputetëve partnerin e tij të koalicionit Ramush Haradinajn për kryeministër. Ai mori votbesimin e Kuvendit dhe me shumicë votash u zgjoll kryeministër i Kosovës. Por Haradinaj i pati vetëm 100 ditë qeverisje. Menjëherë në mars të 2005, Tribunali Internacional Penal për ish Jugoslavin publikoi akt akuzën ndaj tij për krime lufte. Ish komandanti i UÇK-s që mbante postin e shefit të ekzekutivit dha dorëheqje e u vedorzua në Tribunalin e Hagës për të përballë me akt akuzën që ju ngrit. Kam marrë akt akuzë nga Tribunali i Hagës, jam i akuzuar. Përderisa Kosova e shpalli pavarësinë në shkurt të vitit 2008, ish komandanti i UÇK-s gjykohej atje për të shpall i pafajshëm 2 muaj më vonë me 3 prill të 2008-s. Në shkurt të 2011-s, Ramush Haradinaj dorëzoi imunitetin e tij si deputet i Kosovës dhe ju përgjigj përsëri gjykimit në Hagë, prej ku shpalli pafajshëm në fund të 2012-s. Gjykata ju shpall të pafajshëm. Ish bashkëluftetari i tij Hashim Thaçi që mori pastaj postin e kryeministrit e priti atë me tërpi të kuq në aeroportin e Prishtinë. Çështje kjo që u përmend nga Haradinaj shumë herë, me që nga jo kohë Hashim Thaçi nuk ja lëshoi më postin e shefit të ekzekutivit. Tash më duhet me thonë faleminderit që ma kishtu të pijin e kuq, kur jo marrë, po unë s'po du me ta shtru, s'po kom qef, me të bova ki ty a shkërkuj për këtyne. Unë po menoj që kolegen që e ki nga të menzis po pret me ta shtru. Kryeministri Mustafa, kjo diçka që e di krejt Kosova, veç nuk e thojmë. Edhe tjetra që po du me thonë, unë e beshonin nasit e pijin shkom që me pas kryeministri Mustafa, as një shqiptar të amin. Faleminderit shumë.
E pas prishjes së koalicionit qeverisës LDK-PDK, kjo e fundit, e drejtuar nga Kadri Veseli, negocioi me partinë e Haradinajt për një listë të përbashkët zgjedhore. Marrëveshja e tyre përcakton kandidat për kryeministër vet Ramush Haradinaj. Pothuajse në të gjitha pazaret politike që ka bërë gjatë gjithë karrierës politike, Ramush Haradinaj ka këmbgulur që ai të mbajë postin e shefit të ekzekutivit. AAK, e cila në prill të 2016-ës nënshkroi marrëveshje koalicioni parazgjedhor me partinë e Fatmi Limajt, Nisma për Kosovën, ka pranuar të bashkëpunojë me PDK-n e drejtuar nga Kadri Veseli. Vijat e kuqe që Haradinaj jo rallëherë ka përmendur nuk bëjnë pjesë më në fjalimet e tij. Duket se ato ndryshuan ngjyrën pasi Kadri Veseli pranoi që me koalicionin PDK AAK Nisma, Ramush Haradinaj të kandidojë për kryeministër. Ani pse ai thoshte se aleanca ka vija të kuqe për partitë në pushtet dhe se në asnjë mënyrë nuk do të bashkëpunojë me partitë qeverisëse. Pa asnjë marrëveshje apo çfarë do të qoftë me partitë në pushtet. Ka aleanca, ka vit kuqe për këto parti. Haradinaj, i cili në janar të 2017-s u ndal nga policia në Francë në bazë të një urdhër arresti ndërkombëtar të lëshuar nga Serbia, mbetet zyrtari i lartë kosovar më i përndjekur. Është vëlla i 2 heronjëve të luftës, Luan dhe Shkelzen Haradinaj. Ramush Haradinaj ka 3 fëmijë me bashkëshorten Anita Muçaj, me të cilën është parë edhe në protesta të shumta që organizoheshin nga partitë opozitare kundër qeverisjes së Isa Mustafës. Ajo është moderatore e lajmeve në televizionin publik të Kosovë. Çifti Haradinaj është i njohur edhe për pjesëmarrje të shpeshtë në maratona të organizuara në vend. Ramush Haradinaj i kushton mjaft rëndësi sportit. Ai është parë shpesh në fundjavë duke vrapuar në pjesë malore. Sa ishte deputet, Haradinaj pati deklaruar se ka në pronësi një shtëpi banimi me vlerë prej 300.000 euro, shtëpi familjare kull me vlerë prej 270.000 euro, tokë kodrinore e privatizuar me vlerë prej 75.000 euro dhe tokë truall me vlerë 27.300 euro. Pasuria e luajtshme e tij vargohet me vetur suburban e blinduar që është dhënë në shfrytëzim nga aktivistët e SBA-s me vlerë prej 30.000 euro, Audi e blinduar me vlerë prej 9.000 euro, motociklet me vlerë 9.000 euro dhe BMW me vlerë 20.000 euro në pronësi të gruas së tij. Ramush Haradinaj atko kishte të deponuara në bank 6.000 euro dhe parat e gatshme 7.000 euro, kurse pagat e tij vinin nga Kuvendi i Kosovës me vlerë 1.488 euro dhe paga e bashkëshortes me vlerë 660 euro. E prindrit e tij marrin pensionin e pleqërisë dhe pensionin për dëshmorin. Kandidati për kryeministër, i cili ka studiuar për drejtësi, një kohë ka jetuar në Zvicër, ku edhe ka punuar si punëtor ndërtimi dhe roje e sigurisë. Atje ai ka mësuar gjuhën frenge dhe angleze. Nëse ai bëhet kryeministër, e presin procese të rëndësishme të vendit, e të cilat kanë ndikim të madh në rajon dhe më gjerë. Gjykata speciale, Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe dhe demarkacioni me Malin e Zi, çështje këto të cilat Haradinaj i ka kundërshtuar fuqishëm.
Jemi rikthyer në studio të dashur shikuese, do të flasim për një temë tjetër mjaft aktuale që po diskutohet shumë jo vetëm në Kosovë, por edhe në nivel global. Do të flasim për rëndësinë e sigurisë kibernetike dhe sulmet e fundit të këtij lloji, se çfarë masash duhet të ndërmarrim dhe si duhet të kemi kujdes nga sulmet e tilla. Për këtë do të flasim në studio me mysafirin tonë, është Mentor Hoxha, kryetari i komunitetit për siguri kibernetike dhe privatësi. Mentor, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Nisim bisedën pikërisht me këtë temë, mbi rëndësinë e sigurisë kibernetike. Faleminderit shumë. Sa i përket rëndësisë të sigurisë kibernetike, do të kemi parasysh që mbi 95% të dhënave proponohen momentalisht duke shfrytzuar teknologjinë informative, respektivisht 95% të dhënave janë në hapësirën kibernetike, respektivisht në pajisjet e teknologjisë informative të cilet ne çdo ditë po i kemi dhe i shfrytëzojmë, duke u nisur nga smartphone-et dhe duke vazhduar pastaj laptop, tablet apo desktopat. Aty kemi dhëna, do të mbi 95% të dhënave tona janë aty dhe pra ata është mjaft e rëndësishme si në aspektin e shfrytëzuesit, si në aspektet e tjera të mundshme të cilat mund të diskutojmë në tutje, është mjaft e rëndësishme që këto të dhëna të kemi të sigurta. Normalisht për çdo qytetar nga perspektiva e qytetarit dhe shfrytëzuesit janë dy probleme kryesore të cilat i shqetësojnë qytetarët sa përket proponimit të këtyre dhënave, respektivisht ruajtjes së këtyre dhënave në hapësirën kibernetike, që njohur si cyberspace, është privatësia atyre dhe siguria të dhënave të cilat çdo ditë shohim që mund të jetë e cënuar. Flasim për cënimin e këtyre dhënave dhe privatësinë e këtyre dhënave në cyberspace dhe sigurinë dhe privatësinë e këtyre dhënave në pajisjet të cilat ne kemi shfrytzuar çdo ditë. Pse duhet të dallojmë këto dy pjesë? Dallojmë të dhënat të cilat ne kemi në pajisje dhe të dhënat të cilat janë në cyberspace, ku duhet të kemi parasysh në këto dy raste, këto të dhëna mund të cenohen, respektivisht të thyet privatësia atyre, të mirën dhe të keqpërdoren. Kur flasim për hapësirën në cyberspace, flasim për sulme të mëdha kibernetike të cilat janë bërë dhe prishjen e privatësisë të këtyre dhëna, flasim herën e fundit. Kemi sulmin e të madh të cilin ka ndodhur në Yahoo, ku fillimisht janë përmendur diku rreth 500 milion të dhëna të cilin janë kompromituar, apo për Dropboxin, i cili është një mjaft i shfrytzuar po flasë për qytetarët e Republikës Kosovës, ku një numër jashtëzakonisht i madh të dhënave janë, do të thotë, kompromituar, respektivisht ku flasim prej fjalëkalimit, passwordit, në momentin e parë që keni fjalëkalimin dhe passwordin, pastaj mund të qasin të gjitha këtyre dhënave të cilat i kemi. Do të flasim për këto dy nivele dhe kur të flasim për sigurinë kibernetike, do të kemi parasysh këto dy nivele. Dhënat të cilat i kemi në cyberspace dhe të dhënat të cilat i kemi në posedim në pajisjet të cilat ne jemi duke i shfrytzuar. Në këto dy raste do të kemi parasysh me ato se çka mund të bëjmë nesër në nivel të shfrytëzuesit, çka mund të bëjë shteti dhe çka mund të bëjnë, do thotë, ata të cilët ne kemi investuar të dhënat tona që ti proponojnë respektivisht të marrë dhe të shfrytëzojnë. Po në çfarë niveli gjendet siguria kibernetike në Kosovë? Siguria kibernetike në Republikën e Kosovës, për të treguar realisht nivelin e saj, duhet të kemi parasysh, s'ka kemi bërë gjëra tani, kemi ndonjë indikacion për të bërë vlerësimin e saj real të sigurisë kibernetike. Ne si komunitet për sigurinë kibernetike gjatë 3 viteve të kaluar kemi organizuar 3 workshope, të njohura dhe Day When Hacking is Legal, i cili realisht është testim drejt për drejt i sigurisë kibernetike. Në cilin aspekt, po flasim të këtë aspektin e sigurisë të dhënave të cilat janë në cyberspace. Nëse shikojmë trendet e fundit, trendet në shtetet e zhvilluara, realisht të cilat bëjnë proponimet të madh të dhënave duke shfrytzuar do të thotë internetin dhe ato të cilat ofrojnë mundësi e internetit, flasim për dhënat të cilat proponohen duke shfrytzuar web aplikacione. Do të ne flasim për e-qeverisje, ne flasim për e-prokurim, e tjera, do të thotë, flasim për duke shfrytzuar internetin, e-banking, e-blerje e tjera, do të thotë, dhe ato shfrytëzohen duke shfrytzuar një website dhe website-i ofron web aplikacione për të interaktuar, bashkëpunuar me shfrytëzuesin për të ofruar shërbime të ndryshme, duke dalluar website-in e të kaluarën ku ka qenë një website informues. Do të thotë, ti vetëm ke lexuar në atë website dhe dëmi i cili ka mundur të bëhet në rastin e sulmit të atij website-it ka qenë denial of service, që do të thotë që nuk ke mundur vetëm të lexosh. Tani flasim për proponimet dhe dhënat të cilat bëhen në nivel të website-it dhe shohim që në vitin 2015, për shembull, në raportet e fundit ka qenë trendi më i madh i shfrytëzimit i sulmeve të bazuar në web aplikacione, nga se aty ka qenë të dhënat. Dhe për kjo ka qenë edhe do thotë për ne mjaft e rëndësishme të shikojmë, këtu duke bërë sulmet ta testojmë këtë sistem.
Po i kthejmë do thot The Day When I Can Legal, cile është realisht testimi i sigurisë së webit dhe ne kemi bërë diku rreth 20 aplikacione, 20 website të cilet e kemi testuar, që nëse shohim që nga 8 orë do të jenë testuar, do të kemi 24 orë pen testing të bërë nga 100 hacker dhe në atë rast kemi janë gjetur mbi 223 zbrasira do të sigurisë, do të kemi gjetur 223 baga të niveleve të ndryshme. Nëse shikojmë në analizat të cilat kemi bërë nga The Day When I Can Legal dhe në The Day When I Can Legal 1 dhe 2, shohim që kemi pasur baga të përsëritur nga websajtet të ndryshme e njëjta, që do thotë kemi raportuar në njërin website shikoni keni këtë zbrasi sigurisë, realisht nuk kemi marrë masat për mbulimin e asaj zbrasire të sigurisë edhe në ditën do të thotë vitin paraprak, që për ne është mjaft shqetësues, kemi ngritur ky shqetësim në vazhdimsi. Republika e Kosovës në bazë të testeve të cilët ne kemi bërë, shohim që realisht nuk kemi nivelin e duhur të sigurisë në website, respektivisht nuk e kemi nivelin e duhur të sigurisë në Republikën e Kosovës, sa i përket sigurisë kibernetike, duke pasur parasysh dhe një fakt tjetër në vazhdimsi që ne nuk kemi raporte të cilat tregojnë sa incidente kemi, sa kemi data breach, dhe sa kemi sulme reale, sa kemi humbje të dhënave reale në Republikën e Kosovës, dhe mungesa këtyre, realisht shehja këtyre dhënave, na po mundson që të bëjmë një vlerësim real të sigurisë kibernetike në Republikën e Kosovës. Kjo është një sfidë e vazhdueshme të cilën ne kemi. Po, ndoshta të flasim konkretisht pak për sulmin e fundit kibernetik me virusin WannaCry. Po, realisht nëse flasim për sulmet të cilët kanë ndodhur herën e fundit, duhet të kemi parasysh që ne nuk mund të ikim trendeve ndërkombëtare të cilat ekzistojnë. Pse nuk mund të ikim trendeve ndërkombëtare? Për shkak se hapësira kibernetike, realisht interneti ofron që çdo kush të jetë në çdo kohë, çdo kund, në çdo vend. Që i bën që personin nga Australia, nga Korea, nga Kanadaja të interaktojnë dhe të sulmojnë njëkohësisht. Dhe duke qenë pjesë e kësaj hapësire kibernetike, ne nuk mund të jemi imun ndaj sulmeve të cilat ndodhin. Do të kemi parasysh që virusi ransomware diku ka arritur të jetë në top 20 e sulmeve në vitin 2014, do thotë për personat të cilët merren me siguri kibernetike, nuk është një virus i panjohur. WannaCry është virus ransomware i cili ka shikon zbrasira të cilat ekzistojnë në sistemet operative dhe më pastaj në momentin e parë të cilin futjen në sistemin, po flas në këtë nivelin e shfrytëzuesit, dekripton të dhënat të cilat ekzistojnë në pajisjen e juaj dhe më pastaj është e pamundur që ato të dhëna të më pastaj të shfrytëzohen në momentin e parë që të dekriptohet, quhet pop-up, del një mesazh që tani kemi mesazhin në shumë gjuhë, realisht nuk e di ekziston edhe gjuhën shqipe. Po thuhet që janë diku në rreth 20 gjuhë që momentalisht paraqitet ai pop-up i mesazhit i cili tregon që të dhënat e juaja janë të dekriptuar, për të marrë të dhënat, të keni çastin e dhënat e juaja duhet të paguni shumën e caktuar. Shuma e caktuar është në Bitcoin. Virusi WannaCry është një virus i cili ka shfrytzuar dobësitë eksploite të Windowsit. Realisht provës Windowsit të gjithë Windowsat e tjerë janë të sulmuar, kanë pasur quhet vulnerabilities SMB, i cili ka shfrytzuar file sharing sistemin, dobësitë në shpërndarjen e fajlave dhe në ditën e parë që sulmi ka filluar sot një javë realisht prandaj e kaluar, kanë qenë 99 shtete të cilat kanë qenë të sulmuara fillimisht. Dhe në kuadër të, nëse shohim hartën e sulmeve, shohim që Kosova ka qenë pjesë e atyre sulmeve. Po, nëse flasim për raste të tilla, sidomos këto kur prekin shtete të tëra, si duhet vepruar në raste të tilla? Nëse flasim për mekanizmat të cilët ekzistojnë për të ndërprerë këto sulme, duhet të kemi parasysh që shtetet kanë të organizuara, të është të quajtur CERT, që është Computer Emergency Response Team, janë ekipet të cilat duhet ekipet profesionale të cilat duhet të mirën për të ndërprerë sulmin, për të kundërvërë sulmeve të cilat janë të mundshme si dhe në rastin tonë. Nëse shohim praktikat e shteteve europiane, të cilat si janë të organizuar dhe kanë pasur, fatmirësisht kanë pasur rastin të jem një event të organizuar
nga Marshall Center, ku kanë qenë pjesët shumica e Shteteve të Bashkimit Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, formën e organizimit e tyre dhe shikojmë formën e organizimit të Republikës së Kosovës, shohim që forma e organizimit të certave kemi kryesisht dy certa, kemi certin nacional dhe certin shtetëror dhe dy certat kanë të ndarë përgjegjësitë e tyre. Certi shtetëror ka të bëjë me mbrojtjen e të ashtu quajtës critical infrastructure, ku mbron asetet e shtetit, dhe Centri Nacional i cili tenton që të mbroj hapësirën duke shfrytzuar, duke ofruar edhe nivelin e sigurisë në nivel të shfrytzuesit. Republika e Kosovës momentalisht ka marrë një praktikë tjetër, e cila për mendimin tonë si komunitet nuk është praktika më e mirëmundshme, duke organizuar më shumë se një CERT. Dhe në Republikën e Kosovës kemi shumë CERTA, e cila strategjikisht realisht paraqet një pengesë reale në kod për arsye se CERT-et duhet të punojnë 24/7 dhe nuk paraqet ndonjë praktikë të njohur momentalisht evropiane sa përket formës së organizimit ndaj sulmeve të tilla. Kur flasim për virus, e dim që sidomos në Kosovë dhe penetrimi i internetit është mjaft i madh. Po si mund të detektohet një virus nga një përdorues i thjeshtë? Gjatë gjithë javës kemi përcjellur realisht forma të ndryshme dhe raportime të ndryshme, kemi parë shpërndarje dhe të mesazheve se shikoni, ky është kodi, futni këtë pasword dhe do të dekriptohen të dhënat juaja. Ne jemi të lajmëruar që qytetarët e Republikës Kosovës realisht kanë qenë të sulmuar. Nuk kemi lajmërim nga ana e qeverisë apo të institucione publike private të tjera që kanë qenë të sulmuar, por në nivel të qytetarit drejt për drejt jemi të njoftuar që kanë qenë të sulmuar. Momentin e parë që sulmoheni realisht nuk mund të bëni asgjë. Çka do thotë kjo? Ju jeni para pyetjes, dëshironi që të paguani, që është vendimmarrje e personale çdo kuj. Ne nuk rekomandojmë që të paguhet, do thotë për të dekriptuar, për të marrë të dhënat e juaja. Dhe kjo është sfida realisht të cilin çdo shfrytëzues, çdo institucion gjendet para momentin e parë që sulmohet me ransomware. Është e pamundur që të dekriptohet ransomware. Këto duhet të kemi parasysh, të hekin çdo kush, çdo mydyshje, qoftë në nivelin institucional, qoftë në nivelin publik apo privat, qoftë në nivelin e shfrytëzuesit, është e pamundur të dekriptohet virusi ransomware në momentin e parë që jeni të enkriptuar, të sulmuar, do thotë aty është fundi. Nëse flasim për praktikat, atëherë duhet të kemi parasysh që duhet të bëni të vendosni standardet, po flasim nëse kthehemi te standardi 27001 duhet të dhënat të bëhen backup, nëse keni të dhënat të bëhen backup, atëherë nuk keni nevojë që të keni, mund të hupni të dhënat vetëm të dhënat ditor apo nga backupi i fundit. Po nëse flasim, kur e krahasojmë Kosovën po me vendet më të zhvilluara, besoj që nuk kemi edhe shumë larg në aspekt të penetrimit të internetit. Po nëse bëjmë krahasimin me viruse, a janë të njëjta viruse që rrezikojnë Kosovën në krahasim me vendet e tjera, apo kjo ndoshta dallon varësisht nga shteti apo regioni? Kosova është pjesë e cyberspace. Në cyberspace nuk një kufi gjeografik, nuk një kufi administrativ. Nëse shohim hartën e sulmeve, Kosova është pjesë e sulmit. Tani, a është Kosova objektiv i sulmit, duke pasur parasysh që të kthehemi pak të virusi WannaCry thuhet, teoria është që fillimisht është zbuluar nga NSA, më pastaj një grup i hackerëve o shadow brokers kanë thyer, kanë zbuluar dhe më pastaj e kanë shitur. Po flasim për muajin prill, ku kanë treguar për hapësirën e cila ekziston në sistemin operativ Windows. Dhe më pastaj një researcher, Google researcher, ka lidhur sulmin realisht me Korenë Veriore, që do thotë që ka mundësi që hakerët e Koreas Veriore më pastaj kanë sulmuar. Që do thotë mund të kemi sulme të targetuar, po në momentin e parë që një virus është në cyberspace, Kosova nuk është imune ndaj atyre sulmeve. Apo
Me që përflasin të sulmet, i përmendet edhe nivelin shtetëror dhe institucionet e ndryshme të vendeve të ndryshme. A mund të ndani ndoshta me disa nga rastet më skandaloze themi të tilla që kanë përshkruar si rezultati sulmeve kibernetike, për i cilave kanë pësuar qeveritë e vendeve të ndryshme? Kur flasim është për të dhëna të jetë konfidenciale dhe të rëndësishme. Pa dyshim, për ata përmendet dhe orientimet të ndryshme, nëse shohim zgjedhjet e fundit presidenciale në Amerikë, kemi zonin Hillary Clinton, e cila ka qenë targeti i sulmit, nëse shohim zgjedhjet e fundit të cilat kanë ndodhur në Francë, ka pasur pretendime që do të kemi sulme dhe në Francë, dhe realisht nëse shohim veprimet dhe impaktin, e kemi impaktin ku Anglia nuk ka pothuajse ka ndërprer ofrimin në shërbime shëndetësore për shkak të sulmeve. Po i kthehemi pakës disa shembujve të vitit kaluar të ransomware-it. Ransomware ka sulmuar një spital në Amerikë dhe kanë paguar diku $17,000 në vlerë $17,000 të Bitcoinit. LA Police ka qenë e sulmuar dhe 8 vjet punë kanë humbur. Do thotë impakti i sulmit me ransomware, po flasim për ransomware, realisht është jashtëzakonisht i madh. Impakti i sulmit të fundit në aspektin material ende është duke vlerësuar, janë diku mbi 99 shtete të cilat kanë qenë të infektuar, nëse shohim hartën totale të botës, 99% të shteteve, flasim diku realisht për gjitha shtetet, pothuajse që kanë të dhënën në cyberspace. Kosova nuk është pjesë e dallimit të kësaj, po realisht penetrimi i internetit në Republikën e Kosovës, nëse shohim, flasim, do të thuhet që kemi diku rreth 1.2 milion, po duke u nisur nga ajo që kemi diku spaku rreth 800 milion njerëz të cilët janë shfrytzues të rrjeteve sociale, do të realisht vlera është reale diku rreth 1.2 milion persona të cilët janë qasje të drejtë për drejtë në internet, dhe kjo tregon që ne jemi pjesë asaj, jemi pjesë aktive e internetit, edhe sulmet nuk jemi imun në cybergate sulmeve. Dhe për më tepër, përgjatë këtyre 2 orëve sa ishim së bashku, diskutuam edhe tema mjaft interesante dhe aktuale me mysafirët tanë. Ju rikujtojmë edhe njëherë ishte mysafiri nga KDI Artan Murati, me cilën diskutuam për fushatën asu nuk do të votoj për kandidat të korruptuar, andaj ju ftojmë të gjithë që të bëheni pjesë e kësaj fushate, dhe për më tepër lidhur me temën e dytë për sigurinë kibernetike, sugjerojmë që të merrni parasysh këshillat të cilat na i dha mysafiri ynë Mentor Hoxhaj, lidhur me masat të cilat duhet të ndërmerren për të parandaluar edhe këto sulme dhe që në mënyrë që të mos jemi viktimë e tyre. Ne ju falenderojmë që edhe ju edhe sot zgjodhët Tribuna Channel për të shoqëruar në këtë mëngjes dhe ju ftojmë që të vazhdoni dhe të na shkruani përmes faqes tonë zyrtare në Facebook duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë. Ne falenderojmë ekipin realizues të programit të Mëngjesit, falenderojmë sponsorin tonë Meridian Express, për veshjen time Minimax, për flokët e mia Beauty Center Shqipe në Dardani, e ju vëllëm në shoqëri të lajmeve të përgatitura nga kolegët tanë të deskut informativ, lajme këto që tek studio tjetër na i sjell kolegja jon Zana Zhaveli Emra.